Ti kam si disa temat më të rëndësishme, të cilat do t'i bashkëbisedojmë, çfarë duhet dhe çfarë nuk duhet të konsumojnë ato përpara dhe pas stërvitjeve apo pas lojrave, vlerat nutritive, çfarë u nevojitet, çfarë nuk u nevojitet, se për që një futbolist profesionist, me dojmë ose ka edhe pushën e të ushqyerit, të ketë kujdes maksimal, gjithashtu edhe hidratimin një temë në vete, cila do të sjarohet se për çfarë duhet të pije, sa duhet të pije lëngjet edhe elektrolitet, suplementet është një temë vete, do ketë menyja, do ketë edhe mënyra se si duhet të duket një dietë ushqimore gjatë ditës kur kanë ndeshje apo kur kanë edhe treninge. Gjithashtu si temë rëndësishme, kemi zgjedhur edhe lëndimet, të cilët ndodhin gjatë lojrave apo gjatë stërvitjeve, çfarë do duhet të jetë ushqimi, të ushqyerit në ato mënyra, gjithashtu edhe në off-sezonat kur janë në pushim sportistët, çfarë duhet të hanë dhe çfarë nuk duhet të hanë.